Ishtë të gjithë jemi bashkë dhe qëndrojmë të unifikuar në vendimin tonë për një përbalje frontale dhe totale me qeverinë aktuale. Po, Kevis, gjatë gjithë kësaj periudhe ke qenë koordinatori i Tiranës dhe Durrësit. Si e ka pritur baza këto bashkim, këto zhvillime të fundit, le të themi, në tërësinë Partinë Demokratike? Asgjë nuk është e lehtë, por është e qartë për çdo demokrat, pavarësisht mendimeve të ndryshme që kemi ne. Dhe sot, një nga arsyet pse jam sot krenar që jam demokrat dhe pjesë këtyre e kësaj partie, është sepse pavarësisht mendimeve që ne kemi me njëri tjetrin apo mosmarrveshjet që mund të kemi me njëri tjetrin, kur erdhi puna për të lëvizur së bashku dhe për t'i lënë më njan këto mendime, për t'i lënë më njan hatërmbetjet me njëri tjetrin në interes të Shqipërisë, ne ditëm të ecim përpara dhe të mos merreshim me vogëlsira, po të merreshim me atë që është më rëndësishme, që është vendi, demokracia, pluralizmi, ekonomia, siguria e një shteti dhe popullit, që është arsyeja pse kjo parti është themeluar. Pavarësisht ne mund të kemi shumë gabimet tona, ne mund të kemi mosmarrveshje të pafundme, por duhet të dish të ndash prioritetet. Dhe sot s'ka asgjë më të rëndësishme se vendi, sepse është nën sinqerisht dhe realisht jo si një diskurs politik apo partiak, por sinqerisht mendoj që jemi në një situatë shumë kritike si shtet. Kevis, kush do t'ju mbështes ditën e nesërme? Ne kam fjalën nga aleatët historik nga partitë vogla. Nëse të gjithë aleatët do të jenë aty dhe duhet të jenë aty, por mendoj që nuk është mjaftueshme, duhet të çdo qytetar duhet të jetë nesër aty, çdo antar i shoqërisë civile duhet të jetë aty, çdo gazetar duhet të jetë aty. Shikoni, ne jemi sot një shoqëri ku gazetarët merren peng për orë të tëra. Jemi një shoqëri ku kryetari i bashkisë kërcënon live gazetarët. Edhe vetë gazetarët kanë një arsye për të protestuar sot. Jemi një shoqëri e cila i ka trajtuar artistat si qytetar dorës tret. Pa çdo artist mund të jetë. Jemi një shoqëri që ne kemi shkatruar çdo gjë që ka ngelur, qoftë galeria e arteve, qoftë teatri, gjithçka është shkatruar e artit. Pra çdo artist mund bëhet pjesë e kësaj. Pensionistët, kjo është protestë e qytetarëve apo? Duhet të jetë protestë e gjithëve. Domethënë ne kemi kur shikojnë pensionet tona në Shqipëri, a dini që fqinjet tonë nuk e besojnë? Nuk e besojnë, si duket qesharake. Kur shikojnë rrokat tona qesharake, nuk mund t'i besojnë pensioneve tona se janë dy fishi i çfarë paguajnë fqinjet tan. Në këtë kontekst nuk mendoj që ka mbetur më asgjë për të analizuar nëse se për çfarë duhet protestuar. Tani duhet të jemi vetëm të përqendruar te aktet. Dhe është koha që ne si popull të ndërmarrim akte, duke marrë shembull nga shoqëritë më të civilizuara, nga shoqëritë më pro demokratike, si që janë Greqia, Italia, akte, Franca. Çfarë keni fjalën? Akte të forta kundër qeverisë, protesta të mirëfillta, përballje. Ja, do të kemi totale. Një protest nesër. Do të jetë ashtu siç ka ndodhur edhe më parë, do të protestohet 2 orë dhe pastaj do të kemi një shpërndarje të qytetarëve. Çfarë do të ndodhë ditën e nesër? A mund të kemi diçka ndihmë? Ne do bëjmë gjithçka, kemi mundësi, gjithçka kemi fuqi dhe nëse nuk mjafton do të vim prapë derisa gjithçka që kemi fuqi. Gjithçka kemi fuqi. Do bëhet gjithçka, do të çojmë mesazhe. Folur edhe për bindje, për mosbindje civile. Pjesë e mosbindjes civile. Ju do të bëni firje për vetë përmbajtje? Mos pjesë e mosbindjes civile është kjo. Unë t'i bëj thirrje për vetë përmbajtje, do duhet t'ja bëjmë qeverisa thirrje për vetë përmbajtje. Të vetë përmbajnë pak me vjedhjet e tyre. Se jemi populli më i varfër në Europë, nuk ka nevojë